kujdesshëm. Album, a kongë kështu single ki me qitë, kështu projekte, a që Jam të punu, je të punu? Jam të punu për dy duete, jam të punu edhe një kongë që është për dasma, dhe kam lancuar pjesën e refrenit TikTok, po nuk e kam nxjerrë hala, sepse është prapë në proces përpunimit, ti e din se si shkon pjesa e klipeve, e rregullimit demove, njëna tjetra. Por që me kismet Zotit, do t'i hellit ala prej herit. Bravo. Kam ndaj vite pushim, kurse tesh, Tash po, qashtu është? Tesh e kam shlu muzikën pa dur krejt. E reje, talente sa dush, letrat i ki, me u tush, këse a din edhe po kam probleme që tash për shembull që edhe në Angli, a kena me knu. Na, me datë e kena, se qa të na me ba, nuk e di. Kismet. Tregom, si ja ke bo me apartament, me banesë atje në New York? A je të e majt akoma? Po, normal, jam të e majt. Vazhdoj me majt. Nuk është No, nuk është letë, po. Edhe kushtojnë edhe ti kur vjen me nejtë, tu ka 5-6 muj. Nuk është letë, po nga që jeta jam është midis Shqipërisë edhe Amerikës. Ti e din se si janë procedurat me fillu edhe herë prej fillimit. Shumë Kështu që ma mirë më kushton për me majt pak mujore, se sa me fillu edhe herë prej fillimit. Plus që me tanë të rroba që kena ne, vajzat, nuk ka shpisi me manë. Problem. Duhet me shpërndarë atje këto. Shumë, edhe keni hargjime shumë. Shumë. Po, bukuria kushton. Bukuria kushton, qashtë është. Edhe na i kena do hargjime në moshke. Të si do. Ha? Po shoh Zotin dhe unë Shamë, po, 9 në 1, që i bën tana. Mu merë ku mu bu gati ma shumë se Santionën. Se Santiona, po shoh Zotin, po. Edhe unë do të mu bu... Ha, të mu bicikata. Kur ti bëhesh 72 vjetë. A ki në i bashkëpunim, po? Po du me pyet Anisën për një video që i ka bu viral në TikTok, ku kënën pa mikrofon. Se unë për se jam, për viralitet, për gjithse. Apo na tregon ma shumë me një nej e konë diçka? Po, kam kenë me një nej, kam kenë Angli, edhe krejt rastësisht, e din se si bojmë atë pjesën tonë, që mundon ba atmosferë, me i përfshi njerëzit, dashamirësat e muzikës tonë, unë të paktën këtë mundon me ba. Kam qef shumë me i përfshi te performancat e mia, sepse du që të shkojnë shtëpi të majnë me diçka. Një prej dashamirësve ashtu ka ba një video, ka hanë TikTok edhe unë nuk disha gja që e kanë postu. Veç kur ma nisën në nesme, kështë shku video 700.000 e sa, 700 e sa mi klikime, a di, unë nuk disha gja, po është shumë nice, kur ta vlerësojnë. Qysh nuk është? Edhe Kur je këngëtar i live-it, kur je këngëtar i live-it dhe kur ki përvoj, do me thonë, je i mësu me punu në qëfar do kushte, e me zhurma, e me zërim të keq, me zërim të mirë, e në tylle farë lokali, apo kupton edhe nuk ankohesh me thonë el shumë mazane që diçka, e s'të vinë mikrofoni heq. Edhe kur t'vjen momenti aty. Edhe se unë e kum pa atë video, Është shumë video e lezetshme, më pëlqen, është një ndër preferumet e mia nëse mundem me thonë. Edhe pas ka dhezë, ko gja. Po, ka ecë pa e E videoklipet po investon njeri so lekë edhe në Nuk po ecin. Nuk ecin. E, cila kongë e jotja me në